Hajdem i Jusin, Delio je Tiranas, Mjekik, Brejnon, Redoš, Tremjek, Kadri Tremjer, Nikolica Socijale, Menjenik Sekretare. Vjekim, Rektor, Tuzet, Tezbet, Smur, Tumbanjo, Tjan Sano, Mishk, Në gjendje terminale, po mi që ne nuk kemi pasur onkolog në Durrës, kemi ndjekë rastet edhe që s'kanë qenë terminale dhe kemi pasur numër më të madh pacientës, për të gjë që kemi pasur të vështirësi në anë jo, në nuk në ndjekja, kemi bërë një punë, më shumë kemi qenë të sforcuar, sepse punoj në shokët tonë edhe në punë shtetit edhe të krajderi. Mundohemi që të ndihmojmë njerëzit që janë në një gjendje të tillë terminale që kanë ndihmojmë jo vetëm pacientët, por dhe familjet e tyre. Nga ana medikamentoze, nga ana shëndetësore dhe nga ana sociale. Punë cilën e bëjmë atë punoj se jo sociale. Klara. Po të donë që mund shofim edhe një disa pacientë, mund nga që ti të stojnë punën tonë me pacientët që kemi. Kushtë në cilat të jetojnë, shumisa pacientë në dojnë një kushtë e ekonomika sociale shumë vështira. Shumë të rënda. Dhe ekipi jonë është një ekip që punon me gjithmen dhe vetë më jërë, me gjithmen pa interese dhe mundohet që t'ja lecoj sa to me dhe më maksimum në vujtjet e kryre njërëse. Ja, shumë bëshurit dhe diagnozit dhe tyre, shumë pacientë janë me plakë shumë të vështira, plakë të hapura, që vetë familjarët të mëndë nuk kam mundësi që i ndjekim, i përpunohim, me të edhe stafi jo më prej 4 infermierës, 3 mjekës, në shdo më të mëndë, në shdo orë të ditës, në shdo orë ardhë më, i qenë të pyrë pacientëve, në ishtu më me që ato kanë nevojnë. Kuptohet të gjithë shërbimi këtu është files, të gjithë pacientët të vëmë ndihjen në shtëpi, në terrenet të ndryshme ku janë shumë të vështira, si në zonat e nesër, të blenë për të shëruar apo kushtet e tyre ekonomike. Bashkëpunimi me Radio Tiranë për shumë të vështira. Bashkëpunimi me Radio Tiranë është shumë i lidhur, ne mbajmë shumë lidhje me kushtet e Radio Tiranës. Dhe një pjesë e mirë e pacientët të tamë është njërë kushte shumë të qirë dhe në pasë terminale një trajtojnë në postes ku shkojnë në një javë dhe në të javë, në tre javë, si pacientës e tyre që tësë nuk kanë dhe godinë. Po këto që